Vlerësim si pas meritës është qëndrimi i prerë i vendeve antare për vendet që duan të i bashkohen bëhes. Shumica e vendeve ishin të një mendje se qeveria e Shqipërisë nuk e meriton të hapjen e negociatave. Për këtë u artikuluan disa kushte që në thelpë tregojnë se Shqipëria në në këtë qeveri ka bërë hapa pas nga viti në vit. Situata e rëndë ekonomike. Mungesa e mundësive që vjen pre kapjes se institucionave dhe pabarazis para ligjit ka detyruar Shqiptarët të largohen në numra rekord si azil kërkues. Krimi dhe korupcioni janë shqetsimë për vendet e bashkimit e Europian. Ndëshkimi i blerjes votus, funksionimi i gjukadave të larta në vend, vënja, para drejtsis, e tin kriminuarve dhe të korruptuarve në nivellet larta janë kërkesat e pa negociushme për hapjen e bisedimeve të antarësimit. Këto nuk janë probleme të bashkimit e Europianë, si deklaron propaganda e kryeministit aktual, janë probleme të qeverisjes së ti. Kretë ndryshme para situata për Macedonin e Veriut. As një kusht për këtë vend dhe një mbështetje gati unanime për hapin e negociatave me përjashtim të një vendi. Me gjitha të, Kryeministri Zaev paraciti dorheqen i riktheu mandatin qytetarëve dhe vendi do të shkoj në zgjedhje të parakokshme parlamentare. Nga nga tjetër, qeveria jonë, e cila është refuzuar nga vendet europiane, vazhdon të mos e lëshoj pushtetin në dëm të popullit shqiptar. Ne kemi vetëm një rrugë drejt ardhmes dhe kjo është rruga europiane. Europa ka refuzuar Edi Ramën, jo Shqiprin. Dështimi është i Edi Ramës, jo i Shqipris. Ky mesaj ka qenë mëj fort se kur nga Gjermania, që i tha po Shqipris dhe jo qeveris për mes nënd kushteve që duhen përmbushur. Në Europë, shkohet duke ndërtuar fillimisht standartet europiane në vendin tëndë. Por kjo nuk i intereson e diramës, sepse kjo nën kuptonë zgjedhje të lira dhe të ndershme, ndarje të politikës nga krimi, ndarje dhe balancim të pushteteve, institucionet të forta dhe të pavarora të drejtsis. Të gjithë bjëm dhe akort se rruga e vetë me përpara është rruga drejtë Europës. Europa ka refuzuar edhiramën, jo Shqiprin. Pa reforma serioze, të cilat, a i nuk është në gjendje, dhe nuk ka vullnetin të bëj, Europa do të vazhdoj ta refuzoj edhiramën, por ne Shqiptarët do të vuajmë pasojat. Një njëri, por nëmban pengë të gjithve. Kjo duhet të marë fund. është koha që qeveria të ndjek shembulin e Macedonisë së veriut, të marrë përgjësit për dështimet e saj dhe t'i kthej mandatin popullit shqiptar. Me një qeveri të re, legjitime, që drejton procesin e negociatave, për parimi është i mundur. Ne jemi një popull i talentuar, i mirë arsimuar dhe punëtor. Dhe na duhet një qeveri e re, një qeveri që qon vendin për para në procesin e integrimit e Europian, qeveri e dal nga zgjedhje të lira dhe të ndershme. Kushtet e bashkimit e Europian janë udhërëfyësi ynë për të dal nga kriza, për të ndërtuar një Shqipëri demokratike me mundësi për gjithë qytetarët e sajë me politikat e duhura, me drejtimin europian në mund dhe do të sigurojmë mirqenje dhe përparim drejt ardhmes europiane.